Jo vetëm pëllum Pipero, ja çfarë ka ndodhur me mjekët dhe infermierët e infektivit pasi morën dozën e parë të vaksinës. Mjeku infeksionist pëllum Pipero rezultoi pozitiv me koronavirus 2 javë pasi ai kishte marrë dozën e parë të vaksinës kundër koronavirusit. Mjeku konfirmua dje me koronavirus dhe tashmë është duke u trajtuar në shtëpi. Nuk dihet ende nëse mjeku është infektuar apo tamponi ka rezultuar pozitiv për shkak të bërjes së vaksinës në 11 janar. Për të zbuluar këtë, Pipero do të bëjë një tjetër tampon brenda 72 orëve. Por mjeku Pipero nuk është mjeku I vetëm I vaksinuar që ka shfaqur simptoma të mirëfillta të koronavirusit. Mësohet se mjek dhe infermierë të tjerë të infektivit kanë shfaqur simptoma të mirëfillta koronavirusi pas bërjes së vaksinës. Mësohet se ata kanë patur temperaturë edhe kollë.